që grupi studentëve i fakultetit të shkencave matematiko natyrore protestuan para Ministrisë Arsimit duke kërkuar heqën e udhëzimit administrativ, si pas të cilit studentët e fakultetit të edukimit kanë përparësi në punësim në institucionet arsimore para tyre. Njëherësh në këto protest u kërkua rikthimi i drejtimeve arsimore në fakultetin e shkencave matematiko-natyrore. Përfaqësuesi i studentëve protestues Florian Bivolaku tha se fakulteti i edukimit nuk ka kuadro të mjaftueshme për t'i përgatitur të gjithë për arsim. Pra në çdo konkurs që i cili hapet në institucionet arsimore të Republikës së Kosovës, studentët e edukimit, pa marrë parasysh notën mesatare të tyre, kanë përparësi në punësim para studentëve të FSHM-s filologjikut e edhe filozofikut. Kërkesa jonë ka qenë e qartë dhe e thjeshtë. Duam drejtësi, duam barazi. Valmir Gashi, këshilltari i Ministrit të Arsimit, propozoi që katër studentë të shkojnë të takohen me ministrin, por protestuesit kërkuan që ministri të dalë jashtë për takim. Kemi ndërtuar data për të sill pas së përgjigjes nuk e kemi marrë deri më tani. Thjesht le dalë më hapë. Mbarove. Ne fat edhe vetë se dy herë jemi duke i thonë hadi brenda një katër persona se ministri po kërkon në takim me e shqyrtu dhe me diskutu problemin. Pra nëse janë ta nëse kanë orë këtu për me zgjidhë problemin, atëherë duhet vinë brenda në takim. Nëse këta kanë agjend tjetër për protestën, është drejtë tyne mund vazhdojë. Studentët dorëzuan një kërkesë në Ministri të Arsimit që ministri nesër në orën 13 të shkojë në Fakultetin e Shkencave Matematiko-Natyrore për takim me studentët. Në të kundërtën, paralajmëruan radikalizëm të hapave të tyre pa dhënë ndonjë detaj.